Morali i ushtarëve të UÇK-s kur nuk ka qenë i vend në pyetje. Por në pyetje të ushtrisë shqiptare të Kosovës ka qenë aftësia e kufizuar për të armatosur njerëzit me armë, aftësia e kufizuar për të pas armë të sofistikuara, kjo ka qenë pjesa kryesore, kurse morali ka qenë, është, edhe do të jetë. Vetëm nga bombardimet, NATO e ka vështirë ta fiton luftën me Jugoslavinë, pra është një domosdoshmëri me Serbinë, është një domosdoshmëri që këtu të bëhet ose ndërhyrje forcat toksore të NATO-s, ose armatosja u UÇK-s, që pastaj kjo e fundit ta ndihmon qatë atë pjesë, nuk e kryen NATO janë nga ari, ta kryen UÇK janë nga toka. Dhe këtu të bëhet ajë bashkëpunimi i plot mes UÇK-s dhe forcat të NATO-s.